Mungesa e investimeve në infrastruktur vazhdon që të sjellë përplasje mes ministrive dhe deputetve të mazhorancës. Arben Ahmetaj ka renditur projektet që janë në vazhdim, por thekson se infrastruktura nuk po i financon duke vështirësuar punimet. Milot Baldreni nuk financohet vitin tjetër, Ori Kumi financohet me 300 milion, është shumë oza, me 300 milion, Banja financohet me 52 milion, ke bypasset të dyja, bypassit e Pelenës 300 milion, Më korrigjo, Moza, bypassit e Pelenës është 300 milion. Shtyhen proceset fizike për shkak të mundësisë së financimeve. Dhe drejtoresha sot ju tha korrektësisht që ne do t'ju sjellim një tabelë e cila do t'rregoj në detaje gjithë atë që ju pyetët në legitimitetin tuaj. Ministria e Financave ka pranuar ndryshimin e afateve të pagesave dhe për të paguar në kohë. Megjithatë, me lejoni të them që bypassi i Fierit, pavarësisht se përfundon 2021-shën, sot rruga është funksionale dhe nuk ndikon. Dhe në këtë aspekt, sigurisht ka shkurtuar kohë, ka rritur mundësinë për më tepër turizëm. Dhe bypassi Vlorës, dhe Qyksi, dhe bypassi Shkodrës, dhe bypassi Tepelinës janë rrugë proces të cilat nuk përfundojnë brenda vitit që flasim. Megjithatë, ajo ka kërkuar që për këtë të pyetet institucionin përgjegjës. Kjo shkon kuptohet në bashkë. Do keni dhe ministren e infrastrukturës këtu, edhe mund t'ia bëni të njëjtën pyetje nëse do të dëshironi.